Në një dyqan të vogël të vendosur në një rrugicë në qytetin e Shkodrës, Gjozim Podgriçani merret me riparimin e këpucëve. Prej 58 vitesh Gjozimi ushtron profesionin e këpucarit, fal të cilit ka mundur të mbajë familjen. Për të ky zanat është pasion, por edhe mënyrë jetese. E kam nis zanatin shtator të 1966. Me si unë kishe pos ogjen pustor nga familja, atëre kryetori i sektorit, të gëzim të dëgjenta, do të qeta këpustar. Kena kënë të dukum si trici me fjallë në ndikimin e familjes, u futën kësë zënat, kushtoja me fjallë kësaj zënat. Me dhimbje gëzimi konstaton se zanati këpucarit është drejt zhdukjes dhe kjo për shkak se puna ka rënë ndjeshëm prej konkurencës. Për mendimin tim, ka me shku puna vesh puc, me fjallë blej puc, shkepo edhe ne pikra. Ka me shku si jashtë. Zanatet blerësoheshin nga të rinjtë deri pak vit më parë, ndërsa tani thuaj se nuk kanë as pak interes. Të shi me bo të reja s'ka interesëq. Tri herë nuk e kanë me sefëq. Unë kam tre djelmë, asë njëni nuk e kanë me pasion këtë punë. Që kanë sefë rrugë tjera të fitimit. Këpucari 75 vjeçar vjen punoj çdo ditë, ndërsa e pshembullin se zanatet duan përkushtim, por dhe pasion.